Zoti Quni, ne pam që presidenti i vendit pavarësisht që nuk ishte lejen nga kuvendi, mori pjesë në takimin me presidentin Vučić. Ndërkohë, sot pam një reagim të LDK-s, gjithsesi të shefit grupit parlamentar, zoti Toti, që tha do të ndalë. Si do të ndalni si LDK presidenti, do thotë që të mos vazhdoj tutje me këto takime bilaterale pa leje të institucionit më të lartë qeverisës. Dërisa veprimet e presidentit tha që janë antikushtetuese dhe të pa autorizuara, është në natyrën e lidhjes demokratike të Kosovës që ti përdor të gjitha mekanizmat ligjor dhe kushtetues që ti ndaloj të gjitha veprimet e tij në dëm të Republikës së Kosovës. Kush janë ato Ne mekanizma? për momentin jemi duke ngrit këtë çështje brenda parlamentit. Do të thotë ne prapë do të ngrisim çështjen e rezolutës me të cilën ne e pamësojmë presidentin Thaçi që të negocioj çështjen e kufive. Dhe besoj që do të kemi mirëkuptime nga gjitha partitë opozitare, po besoj edhe në bashkëpunimin e partive të cilat janë në pozitë. Në ditën që u hedh në votim kjo rezolutë, nuk i mori votat e mjaftueshme, në fakt s'kishte ta themi korrum, mirë po munguat jo dhe tre deputetije, pse s'ishit në seancë. Kjo temë ishte në rend ditës me datën 31 tetor, do të thotë të gjithë deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës kanë qenë të përgatitur dhe kanë marrë pjesë që kjo çështje të votohet me datën 31 tetor. Kështu që për datën 1 nëntor të gjithë deputetët që munguan kanë pas aranxhimet më hershme të parapara dhe të planifikuara. Tani unë mund të flas për veten time. 1 nëntori është ditë zie për një pjesë të komunitetit shqiptar, ku edhe unë, mesin e familjes, do të thotë i vizitojmë varrezat, lutemi për shpirtat e të vdekurve, por e veçanta e kësaj dite ka qenë se edhe mi marrë me organizimin e rivarrimit familjarve të ngushtë, të cilët me herët kanë qenë në varrezat e fshatit Beshtazhin, dhe i kemi kaluar në varrezat familjare të fshatit Fshaj. Për këtë çështje ka qenë i njoftuar shefi i grupit parlamentar zoti Abdullah Hoti. Dhe çdo shpjegim tjetër është shpjegim të cilat me cilat shërbehen çarqe të ndryshme për të atakuar lidhjen demokratike të Kosovës apo disa individ të saj që kanë sabotuar këtë përpjekje. Sidoqoftë, kjo temë do të kthehet prapë në parlament dhe jam si bindur se pjesëmarrja e gjithë deputetëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës do të jetë në nivelin e duhur. Patë, sidomos nga opinionistë ndryshëm, do thotë një farëforme interpretuan si një frikë që disa deputet përfshi do thotë këta katër të LDK-s që kishin ndaj zotit thosh, ose në kuptimin që kontrolohen. Me gjitha të disa edhe në arshvetimet që ishin në ambasada, e tjere, Kjo është tjere. diçka absurde, pse duhet t'i frigojmë i Zotit Thaçi. Do thotë asë skosh nga LDK-s ka frikë nga Jo, Zotit absolut, Thaçi. jo. Nuk e besoj që dikush e ka atë frikë, mund të flas me kompetencë edhe për kolegët e mi, që asnjëri prej tyre nuk ka ndonjë frikë nga Zoti Thaçi, të gjithë janë me një biografi në rregull, janë kolegë të mirë, janë bashkëpunës, e di për çdo njërin veç e veç çka kanë pasur do të thotë në agjendën e tyre. Filluar edhe për çështjen e kujtim shalës, që ka pas do të thotë një paraqitje dhe fjalë lidhe me figurën e Gjergj Kaciotit Skënderbeje në Tiranë, do të thotë diçka e projektuar shumë herët. Takimi i zotit Naser Rogova me zyrtar të lartë të shtetit të Hungarisë, pasaj zoti Naser Osmani, angazhimet e tij që i ka pas parapara shumë kohë më herët në Amsterdam, angazhimet e mia rreth familjes e tjera e tjera. Do thotë asgjë s'ka të bëjë me ndonjë frikë, nëse dikush duhet të frigohet, këto do të frigohet zoti Thaçi nga Lidha Demokratike e Kosovës. Ideja është që këto arsyetime që i dha, do thotë pse munguan deputetët, a janë më të rëndësishme këto aktivitete se sa të votohej Unë e thash rezoluta edhe dhe me të ndalë i herët, Zotit Thaçi? unë e thash edhe me herët, do thotë plani ka qenë që gjithë ky aktivitet të përfundojë me datën 31 tetor. Okej, kthehemi tek çështja e parlamentit të LDK-s. Si përmendët fillimisht kuvendin, mekanizma,
ligjor për mes cilë do ndali Zoti Thaçi. Mirë për nëse, kushtimisht themi, s'ka lënë kjo rezolutë, si do të ndalë njëri, prej ashtë tani protestat si opcija? A mund t'jenë protestat një opcija? Jo, ne protestat asëherë nuk i kemi prej ashtu si opcijan. Ato mesin do të thotë ndër alternativat. Por të rrisa e kemi instrumentet dhe mekanizmat të mbrenda institucionit e parlamentit, ne do të shfrytëzojmë këto. Do të thotë jenë instrumentat primar dhe jenë ato sekundar. Tani për tani ne do e shfrytëzojmë mundësit tona ligjore brenda parlamentit të Kosovës. A do të bashkohet me VV-n për ndonjë protestë? Sepse kjo është, në protestën e fundit nuk marrë pjesë. Kjo është një çështje të cilën ne gjithnjë diskutojmë brenda strukturave të Lidhjes Demokratike të Kosovës, edhe pas një, do të thotë, marrëveshje të përbashkët, mund të dalim me qëndrime edhe në lidhje me organizimin e ndonjë proteste të përbashkët. Cili është mendimi juaj personal? Duhet këtë apo s'duhet këtë protestë? Unë jem pjesë e Lidhës Demokratike të Kosovës, qëndrimet personale i shprehi brenda strukturave të Lidhës Demokratike të Kosovës, edhe kur të mirët vendim, atëre jem pjesë e vendimarrjes kolektive. Okej, cili është plani LDK-s për këto negociata? Pra, deri tash folëm thotë për çështjen e ndaljes presidentit. Mi pa ka LDK ndonjë plan konkret në raport me këto negociata me Serbinë, sepse shohim vetëm përpjekjet që të ndalet, zoti Thaçi, mirë, po cili është plani konkret i LDK-s për këto negociata? Sepse ne shohim që edhe presioni ndërkombëtar është shumë i madh që të arrihet një marrëveshje përfundimtare me Serbinë. Të gjitha angazhimet dhe përpjekjet tona kanë një epilog. Ajo është që duhet të shkojmë në zgjedhjet e reja. Dhe nga zgjedhjet e reja të ndërtohet një qeveri kredibile, e cila mund të trajtojë edhe këtë çështje. Për momentin, përveç ndalimit të Zotit Thaçi të negociojë çështjen e kufive, përpjekja jonë është që edhe kjo qeveri, e cila nuk ka kredibilitet, nuk mund të dialogojë me Serbinë çështjen dhe fatin e Kosovës. Dhe thotë ju nuk do të hyni në asë një ekip negociues, edhe nëse LDK do të autheshte, pa shku para prakesh në zjedhje. Ne konsiderojmë se qeveria, me gjitha këto kapacitete që i ka, nuk është kredibile të trajtoj këtë që është e aq madhore për qytetarët e Kosovës, për vetë shtetin e Kosovës. Pra ndaj epilogu i tërë kësaj problematike duhet të jenë zgjedhjet e reja. Dhe nga zgjedhjet e reja të prodhohet një qeveri kredibile. Po presidenti prapë do t'jetë? Si do t'ja bëni, ai nuk do t'i lëshoj negociatat? Kjo që është duhet, do të thotë, të vazhdojnë në nivelin e qeverive. Do të thotë, ne edhe punojmë në këtë drejtim, ashtu si që ka qenë në të kaluren, do të thotë, që është të trajtuat nga një qeveri kredibile. Ta shkëthejmë pak të kështë është jasë zgjedhjeve, pasi që i përmende zgjedhjet. A është LDK e gatshme të thotë që të hyjë zgjedhje, kur dihet që lideri i partisë suaj në zgjedhjet e fundit u tërhiq nga kandidati për kryeministër? A ka LDK kandidatin për kryeministër, sepse dihet që në zgjedhjet parlamentare posti kryeministrit është më i rëndësishëm? A keni si LDK kandidat? Lidha Demokratike e Kosovës është një ndër partitë që ka përvojën më të madhe në skenën politike. Po thate ka një ekspertizë, po tham një përvojë nga periudha para luftës, gjatë luftës, pas luftës. Kështu që Lidha Demokratike e Kosovës me gjithë përvojën e saj, me kapacitetet që i posedon, duhet të jetë e gatshme për çfarë do situatë e cila krijohet në lidhje me zgjedhjet. Do thotë ne mund të kemi ndonjë çështje që ndoshta nuk është në favorin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, por kjo nuk është arsyetim që LDK-a mos jetë e gatshme të ballafaqohet edhe me këto situata kur ato janë të nevojshme. Prandaj Lidhja Demokratike të Kosovës asgjë nuk mund ta befasoj. Ajo do gjendet në çdo situatë që të fitojë zgjedhjet. Kush mund të jenë emrat? Jo, nuk mund të flasim për emra, sepse është... A mund të flasni me numra? Sa individ mund t'jeni? Nuk mund t'flas as me emra, as me numra, sepse ne i kemi atë kulturën tonë brendshme, kemi rregullat e brendshme dhe këto çështje trajtohen brenda familjes, do të thotë brenda. Ti personalisht, brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës. A shëndet një individ ato që mund t'jetë kandidat për kryeministër? Normal që unë ishe, normal që ishe. Sa ishe?
Problemi është për ndonjë parti, jo, problemi është për ndonjë parti kur nuk ka individ apo çdo gjë lidhet rreth një individi. E mira lidhës demokratike të Kosovës ka që ka shumë, do të thotë. Po sa janë ata? Kuadra të cilët mund të mbështeten për të marrë përgjegjësinë e të ardhmen. Përmendën në opinion publik, do të thotë realisht dy kandidatë me potencial. Zotin Haziri, cili është në kryetari i parë dhe deputetja më votuar, Vjosa Osmani. Mund të jenë ndonjëri prej tyre? Asnjëri nuk mund të përjashtohet. Pse jo? Cilin do ta mbështetni ti? Po kjo është çështje do thotë të cilën unë mund ta shpreh vetëm brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës. Natyrisht që edhe me njërin edhe me tjetrin i kam raporte shumë të mira, kolegiale, bashkëpunojmë shumë mirë. Natyrisht që i kam edhe vlerësime pozitive edhe për njërin edhe për tjetrin. Në ditën kur është përbë kuvendi, gjithsesi kur u votu mocioni për zimin e qeverisë Mustafa, ju kishit një fjalim i cili madje u bë, do thotë, shumë i përfolur edhe në opinion publik. Jo aty e goditët shumë Zotin Thaçi dhe Zotin Veseli. Ideja ishte që po atë ditë, do thotë ose atë ko, shumica elektoratit e DK-s, nëse kemi parë rrjetet sociale postuan, ose profilin e tyre vendosën fotografinë tuaj. Një lloj mbështetje shumë e madhe. E keni menduar ndonjëherë dhe jo që të keni ambicie për postën e kryeministit ose të garantin nga LDK-ja po, si kandidat? Unë jam i vetëdijshëm për emocionin, për emocionet që janë kriju tek votuesit, tek elektorati, qytetarët e tjera. Edhe është laku të thotë emri im si lider i Lidhjes Demokratike të Kosovës, si kandidat për kryeministër e tjera. Por prapë këto çështje brenda strukturës së LDK-s trajtohen me gjakftoftësi. Edhe vendimi jon unanim brenda kryesisë, e cili është miratu pasaj edhe në këshillin e përgjithshëm, ka qenë, do thotë, figura e kandidatit ton, do thotë profesorit Abdullah Hoti. Ai pashtu e ka pas edhe mbështetjen time. Unë nuk kam. Por që nuk e fitoj zgjedhjen. Unë nuk kam qenë pretendent. Besoj që edhe në të ardhmen në të njëjtën mënyrë ne do ta gjejmë, do thotë, një personalitet i cili në mënyrë të dinjitetshme do të na përfaqësojë dhe prezantojë dhe do t'i marrë përgjegjësitë. Në vitin e ardhshëm do t'i përmbyll, është vetë zgjedhor për LDK-t. Do thotë nëse zgaboj është muaj maj, kur fakt mbushen ato vitet mjaftueshme, do thotë për të zgjedhë kryetar i ri. Keni ambicet që të kandidoni për kryetar të Lidhjes Demokratike të Kosovës? Unë e kam thënë edhe më herët, është një frazë që është thënë nga Napoleoni, nëse një ushtar nuk pretendon të bëhet general, nuk është edhe aq ushtar i dobishëm. Mos të ketë keq kuptime. Do thotë nëse kërkohet nga unë që të marr përgjegjësi, natyrisht që jam i gatshëm. Por nuk është me diçka që unë jam e kam obsesion. Gjithnjë kam parasysh edhe kvalitetet që i kanë kolegët e mi dhe jam shumë i gatshëm që t'ja japim mbështetje. Me gjithë ato jeni ndër më të votuarit dhe përmendat idejnë që keni mbështetje edhe në strukturë, mi po jo përmendat nëse ka kërkesa nga kush? Kjo më varet do thotë edhe nga artikulimi i kësaj ideje, do thotë edhe mbrenda këshillit përgjithshëm, mbrenda kryesisë, mbrenda grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Jam jesë i bindur se ne do t'jemi gjithë një gjuhë lidhe me kandidatin tonë. Zoti Quni, flasim edhe pak për idenë e shkëmbimit territorial. Ju si partin në vazhdimësi jeni kundër kësa ideje që në fakt po e promovon presidenti i Kosovës. Mirë po më mbetët bërgjë, cili është plani, cila është ideja, cila është platforma LDK-s në këto bisedim. Pra, po shojmë që kundërshtani këtë ide të shkëmbimit territorial, mirë po na interesant dhe thatë si LDK cili është opcioni, cila është platforma për atë marrëveshjen përfundimtare. Ne të gjitha këto arritura që i gëzojmë sot, janë falë asaj që kemi pas një bashkëpunim të mirë me partneret tanë strategjik në rrugën e shtetë ndërtimit të Kosovës. Prandaj edhe armia varet nga këto marrëdhënie. Ne duhet të vazhdojmë aty deri ku kemi arritur, do thotë për dy dekada investime në shtetin e Kosovës,
ne duhet të vazhdojmë që ta forcojmë subjektivitetin e Kosovës. Është shumë rëndësi që ta krijojmë një imazh shumë të mirë për Kosovën, kjo bëhet vetëm duke e qeverisur mirë. Me një qeverisje të mirë të Kosovës, të gjitha barierat të cilat paraqiten në rrugtimin tonë, në integrimet euroatlantike e tjera, do të rrëzohen. Prandaj, edhe ne i qëndrojmë besnik kësaj kauze, duke pas parasysh të gjitha të arriturat të cilat i kemi, do të thotë, i kemi arritur së bashku me partnerët tanë. Prandaj, edhe rrugtimi jonë në të armë do tjetë së bashku me partnerët tanë. Zotë Quni, kryeministri i vendit, mirë po dhe desa ish komandant të përmendin edhe luftën, nëse do të vi deri tek çështja e shkëmbimit të territorëve, pa rreziku që të ketë luftra në Ballkan. Si e sheni ju, do të thotë, nëse ta themi hipotetikisht, do të vi deri tek ky skenar. Pra deri tek shkëmbimi i territorëve dhe pasojat që mund të ketë, pa përjashtuar luftën, a sheni opsion? Thot luftën si mundësi nëse veç do të hymë këtë skenar që po mështim në fakt zotë i thotë. Shkëmbimi i teritorëve është një veprim me shumë të panjohëra. Do thotë nuk është vetëm një shkëmbim i teritorëve, themi ashtu, jo organik, ato teritore janë të banuar me njerëz të cilët kanë të kaluar të ndryshme, kanë dëshira, kanë ëndra e tjera tjera dhe natyrisht se në këtë proces mund të lëndohen interesat, për të rejsa bëhet ki lëndim edhe mund të provokoj, do të thotë edhe deri të ki ndjenjat nacionale. Edhe nuk është mirë, ne tani pas 20 viteve prap të provokojmë ndjenjat tona nacionale, për të risa jemi në një rrugë të mirë të ndërtimit të paqës në Ballkan. Sheni luftën si opsion, nëse ndodhë kësë skenar? Për të risa nxitë ndjenjat nacionale, ndjenjat nacionale kur shkojnë në ekstrem, janë para kusht edhe për të krijuar situatat të cilat mund të dalin në jashtë kontrolit. Nëse do të ketë luftë, jeni të gatshëm prapë luftani, sepse dihet që keni qenë dhe luftarët me zatë të UQK-s? Kush është ai shqiptari që dhe nuk ditë përgjigjet a dhëtë? Këthejmi tek ushtria, ose të flasim tek qështja veteranve. Sot numri ka shku dhe thotë mbi 50.000 veteran. Në interesant dhe thotë nëse keni informacione gjithmonë dhe thotë si e prorë që keni qenë në UQK, sa ushtari kështë UQK atë po? E kam thënë në shumë raste gjithnjë duke më mbështetur në disa parametra, do të thotë si protagonisti ngjarjeve, duke ditë numrin e brigadave që kanë vepruar në territorin e Kosovës, duke ditë numrin e të regjistruarve nga IOMI, duke ditë numrin e për cilin kanë kalu pjesëtarët të UÇK-s gjatë një testimi që është aplikuar nga KFOR-i, numri i armatimit të dërzuar, e tjera tjera. Po edhe nga analiza që i kanë bërë shërbimet inteligentë ushtarake të shteteve mike, e tjera. Numri është dikun rreth 15.000 veteran, nëse i qëndrojmë besnik paragrafeve dhe neneve në cilët përkufizot, do të thotë, numri i apo ju jipet e drejta për të qenë veteran luftetar. Ky numër është i stërzmadhuar. Çka ndodhi? Kush e bëri? Ekzagjeruar. A u bë për interesa partijake, elektorale, financiare? Kjo është çështje të cilën prokuroria duhet ta hetoj. Do thotë ka pas po me gjithë ato keni informacione sepse keni qenë. Ka pas këshpërdorime, po tani nuk është ndershme nga pozicioni i një deputeti kur kërkohet do të thotë një gjykim i pavarur që të prejudikojmë. Por duhet të hetohet edhe kjo pistë, do të thotë a është një ndër mënyrat nëpërmjet të cilës disa parti politike kanë siguruar numrin për të qenë pjesë e parlamentit. Kush janë ato parti politike? Ja thashë edhe më herët, nuk është mirë të
për të rrisemi në këtë proces të hetimeve tani të bëjmë paragjykime. Po ka pas akuza ndaj LDK që ka qenë e përfshirë. Ka pas edhe një marrëveshje nga LDK që të rritet ky numër. Sepse ju kujtohet dhe thotë gjatë qeverisjes LDK-s ishte ky proces. Nuk kam ujtë më bërë marrëveshje me lidhen demokratike të Kosovës, sepse atëre do të rritë e ndërsia e lidhjes demokratike të Kosovës. Mi po ka akuzë, do thotë do thotë është diçka jo e qëndrueshme. Nuk është kjo çështje se është diskutuar rreth numrit veteranëve në nivelin e liderëve të partive politike. E zoti Çuni, si ndihesh si një veteran i vërtetë, do thotë kur ky numër është trefishuar, do thotë. Çfarë ndjeni është, do thotë, kur keni në mesin asaj liste edhe veteran trash? Nuk është fare ndjenjë e mirë. Nuk është ndjenjë e mirë. Se s'flasim vetëm për aspektin material, mirë për vlerë. Natyrisht. E kuptoj. Nuk është ndjenjë e mirë, ma shumë nisëm nga fakti i ndjenjave të bashkëftarëve të mi, të cilët nuk ndjenë fare mirë, kur në kujtesë i rikëthejnë momentet me të fështira me cilët jenë balafaqu ato, të risa ndoshta të gjeneratë të styre kanë shiju jetën në përëndim apo dikon në vend në jashtë rrezikut. Prokuria do të japë epilog sa i teme, apo cili do të ishte opcioni më mirë, sepse kja çështje mendoj që duhet të marrë një epilog, ashtu siç e meritoj. Kam pas shpresa të mëdha që prokuroria do të trajtojë këtë çështje me korrektësi, po në bazë atyre dhënave që i kam unë deri më tani, nuk kanë arritur të identifikojnë veteranat e rreshëm. Kryesisht janë marrë me disa çështje që kanë bënë me disa parregullsi gjatë plotësimit të aplikacionit të veteranëve të cilët e meritojnë me qenë veteranë. Me ndoni që ka degradu këtë proces? Ka degradu, procesi ka degradu të risa është trajtuar nga Komisioni për vlerësimin e veteranëve, por është i degradu edhe nga ana e prokurorisë. A duhet kthehet në pikën 0, çka duhet ndo? Ky ka qenë një ndër mendime që unë e kam shpreh, duhet me gjetë formën si ta trajtojmë këtë çështje që nga fillimi. Pasi që jemi tek ushtria, sot jo dini që jemi në disa hapa që janë ndërmarrë në çështën e formimit të ushtrisë. A ka Kosova gati ushtri? Kosova i ka kapacitetet fillestare, mbi të cilën mund të ndërtoj, do të thotë, kapacitetet ushtarake, do të thotë ekziston një organizatë që quhet Forca e Sigurisë Kosovës, e cila me strukturën e saj, me personelin, me fondet, me mjetet, i plëtson gjitha para kushtet që të ngarkohet edhe me misione ushtarake. Tani kjo mision donë për t'i arritur kapacitetet e plota donë kohë. Do thotë nuk është diçka që mbrenda natës mund të arrihet, si pas ekspertve të cilët kanë punuar në grupin për rikshikimin strategjik të sektorit të sigurisë është para pa një periudhë 10 vjeçare. Do thotë ne mund të llogarisim që pas 10 viteve do ta kemi një forcë sigurisë Kosovës të kryejë edhe detyra ushtarake me kapacitetet e plotë. Kancelari austriak tha që s'mund të ketë ushtri pa ndryshime kushtetuese, ndërkohë që e dim që serbët nuk do ta votojnë. A mendoni që vetëm përmes kësaj forme mund bëhet ushtria, thotë përmes ndryshimit të ligjeve. Çështja do thotë që me vite është diskutuar, edhe derisa kjo çështje me ti peng e vullnetit të deputetëve serb, të cilët gjithnjë dirigjohen nga Beogradi, atëre është punuar në drejtimin tjetër, do thotë pa ndryshuar emërtimin. Emërtimi është kategori kushtetuese, të punohet do thotë në ngritjen e kapaciteteve ushtarake brenda Forcëve të Sigurisë Kosovës. E përmendat në fillim të intervistës që është në funksionimit qeverisë, kur kërkuat zgjedhje. Cilë është komenti juaj për funksionimin e qeverisë dhe cila është rruga për të arzuar atë, sepse shohim që LDK në vazhdimësi kërkon zgjedhje dhe kërkon rrëzimin e qeverisë. Cila është po, që nga, rruga? Do të thotë që nga fillimi, kur janë sepse konsolidu përmes mocionit, si keni votat. Që nga fillimi kërë janë konsolidu si qeveri, do të thotë janë përmbledhje e intereseve të mbi 22 partive politike, të cilat janë në orbiten e disa partive politike dhe intereseve të tyre.
dhe nga këto interesa u ndërtu një qeveri me numër të jashtëzakonshëm të dikastereve të ndryshme, me një numër të stërngarkuar të zëvendës ministrave, pastaj do trupave koordinues, këshillues e tjera tjera. Dhe si e tillë, do thotë nuk janë plotësuar para kushtet që të mirën me proceset politike të cilat janë në dobi të shtetit dhe të qytetarëve të Kosovës. Do të inicioni mocion të votbesimit ndaj qeverisë? Po, ne jemi në vërsim, do thotë ne si Lidhje Demokratike e Kosovës, me vëmendje, do thotë jemi të e përcjellë situatën. Është shumë rëndësi që kur të ngritet mocioni, a mocioni edhe të prodhoj efekt. Ne për momentin e kushtet optimale mund t'i kemi 58 vota, sepse atë që jemi deputet që jemi në opozit, kemi nevoj edhe për besimin e deputetve të cilët janë në opozit. Edhe kur të sigurohet këj numër, natyrisht që ne këtë çështje do të ngrisim në parlament. Keni kontakt me dikën nga deputetet, pra përmendet shpesh Milajm Zeka, keni kontakt me deputet të pushtetit, të mazhorancës, do thotë që ti siguroni vota? Natyrisht si deputet, do thotë... A keni sinjale pozitive? Ne çdo moment bisedojmë, i trajtojmë edhe këto çështje, por kjo çështje është që duhet të trajtohet në nivelet më të larta të partive politike. Shpejt nuk mund të shohim atje. Në bazë të kësaj që thoni, do thotë nuk kemi një kohë kur në fakt LDK do t'i përgjigjet PSD-s ose ne nuk e dim për momentin liderët tanë ndoshta edhe janë ka diskutojnë për këtë çështje dhe kjo çështje mund të ndodhë edhe nesër. Mos t'i paraqitojmë gjërat. Kjo është takime këto ditë pasi që përmendet liderët dhe mjet liderët të partive opozitore. Gjithnjë së paku nga Lidha Demokratike e Kosovës, çdo bisedë, çdo takim është transparent dhe është në natyrën dhe në kulturën tonë për çdo ngjarje ne do të komunikojmë me qytetarët në format të ndryshme. Komunikata që nëshohen edhe nga kryesia, edhe nga grupi parlamentar. Dhe për çdo çështje do të lajmërohemi me kohë. Nëse shkohet në zgjedhje, do të jeni bashkë me VV në koalicion parazgjedhor? Sepse është një çështje që zgjon interes të madh të publikut. Do të hynin në koalicion parazgjedhor me VV? Kjo është çështje që do të diskutohet dhe do të diskutohet brenda organeve të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe pasi të mirën vendimet, natyrisht që do të dalim edhe me qëndrimin tonë. Ju personalisht, a preferoni koalicion me VV? Thash edhe me herët, do thotë qëndrimet personale shprehen brenda kryesisë dhe brenda grupit parlamentar. Kurse pastaj unë jem pjesë e një vendimi të kolektivit. Preferenca juaj, LDK të shkoj vetë me apo koalicion parazgjedhor? Isha shumë i qartë me herët. Do thotë vendos partia? Unë e jap qëndrimin tim brenda partisë. Faleminderit shumë zotë Qumi, për intervistën e përkohshme. Gjithatë mirë.